smooth, domethënë si 3-4 vjet. Smooth, e ka babën? Po, e gojë. Në në thmi, këtu e banë? Po. Pse i është, që ke bufë, qëfar rrugë ishë kuve? Rrugë keqe. Që e qëfar rrugë keqe? Me shoqni. Po, me shoqni të keqe. Po. A falësh? Jo. A, e kjo e a falët? Po. E pse s'falësh ti? Sa i Maria ki po të lemë? Pra Emilia, kem pas nga dy copa Emilia, po ato i kom hek. Ok, të kush i kom, ato i më konë në Kosovë, i më konë. Kush, ka të mem, të vlo jem, të mu të jem, të qijet? Jo, jo, po i më konë, të një farë hoxhe në Prizren. A hoxhe, që të këmë nëmë, që jo, jo, Maria? Jo, po dhe Emilia ka dhonë, po ato i më shku dytin herë, kom që grunë, edhe ka honë tha, du të përpëmi hekë. Ku jëmë shku të ky tjetëri hoqë nga të Prishtines, ku jëmë shku ka honë tha klut në Ismet, ta e artha për shërim, po vetëm po të afry ujtë, hajmilia të kapi heke, se si onë për ty, tha. Okay. Së është mirë, tha, veç po hinë në gjuna, tha. Po të kanë mashtru, tha. Ti e ka lypi loqë, i sholla Allah i të farë, tha, se ti e ka lidzon, tha, je ka farë, shta krejta, to, tha, për i di, tha. Po, tha, ti je keshë, tha, me gru, tha, dhe me thmi. Tu ka bosh pia këtë halakon, thamë, me thmi e me robe me këtë. I kom dy mdim, falmës. I kom dy mdim, ne se mo s'ka mujtë. Dhejt për së dhejtë, mas dy ditë më ka honë të asmoj me të një mu kujon. Kilara, që të ta bërë që të ka mos? Që sa kohë të të gjurë? Që shtu të kom si 4 mujtë? Që 4 mujtë, të ti borë? Borë në bëdove, borë në 30, a i 30? Jo. E strufullo, strufullo. Pse ti kokër të që, kësa kokër i kemë? I pri 4 copa. Për depresion, stres, për gjumë, për sëmë në ato këto. Për to e shëtë plikën këtë afriqin, këtë cullë të afriqin, të këtë bësimë si balenë. Që shë? Ku? Së e ki, janë 130 kila kje? Po. Ha? Që që zoti që e nga që të bëhë? Si më si shëngosë, më si shëngohë, e? Që që shërinë, që të cëkvatë, të glajise, në altin të alonë dorë, në altin të në dëvrojë. Me një fotografi të glajise, në që më të një fërë për shmërës mërstonë, s'ko mërës mërstonë. U një Jugoslavi si këntu, në 90 milion, vetëm një mitë zëtë. U nërvesh, që ki pi, që ki omër, që ki maru, që ki pesuë, që ki drëshëval. Fërën, që pëtë folë, që pëtë folë asër, bërë da që mërnesh. Shka ku mu, shka ku pi. Po, ju pasën, mish, me qka e mirë, po du më thonë. Me kokain. Kokain. Kus t'a kalon atër, se t'ka vonë, s'ta ka pleni qaper. Jo, duke mi atje qa pi. A ti e? Për më dhu me ranit, mi qit me dojnë, që qit me për një pik, për me dojnë, për mi mu shumët, praj me bu patrat. Me këqak i bu, me kok i bu, me qka, me qit persona. Je për emnat të ferdi. Sko e në, sko në bëjmë më dhënë emnat. A jem pëneft, a jem tjuft, a jem arab. Arab. E a përshë? A, se shesënë, se shetë bëmë e jëtë. Ti me lëvë, le e ki lëvë, tash? Po, lëvë. A i ma mirë, tash? Ma mirë, ma mirë, veç pje hapa vë ju mirë. E tash në qëtë, ja përshë që dërë, përshë si kërko dhe. So ki lëgji, një që në të rëdhëte? Një a dy. E ki? Që që puni farë bokseri? Shavë lajës. Që e s'ko kërë qeqë? Që që është? Qërë? Qërë? Qërë që shkonë bobo vetë? Qërë? Qërë që shkonë bobo vetë? Më me sërë, më së dëtë. Ta është në ushën e venë. Qërë? Dhe që me që të gjithë? Që me që të du, si ku të kopë, si ku të kopë kërkodila, për shka qërë, gjujnë tokë se këndë. Tik, tak. Që të lu? Që shi, ku, që të t'lu, që, së mërë? A përshë që të bëjë? A përshë që të bëjë? A ku më të shku me anë e mo, me pije, me s'pije? Droga, të shiloqë, sërë. Ha? Jo, përshkon me anë e kërës pipin hopat, kërës pipin hopat, pi mushtë me anë e me pija për të mi morë. Në le të të rëvë. Ku? Ku? Pashur. Alazo. Ah, bismillah, po dishim e thonë. Po dishim e fullash. A dhe me shku mas rrugës babës,
Ata më shku me rrugës e ty e dhe qëllatë zëna sa pëndarave. Që ne abër, ne amën zëvotë, që në njëftojnë atë, gjurë, të apë i shpinë, të ko familë, të ko të këtë ja ka dhe zëvotë, ne amën zëvotë. Ku gjeni po jo kështë? Ha? Falë. E shqipët folë, jo dojë. E shqipëtore? O falë u shqipë? O shqipët folë, më duke të... O shorë dhanë si jema, qësë një piskasale më shënë falë. Qa më falë? A do mi leo qatë mo, mësë mi pjeta për drogë në dreshe loqët mo. Qa ja, a mi durët. Ta e gëjtë negative, gjë. Qa të fëqi e kom, që së ti prego, të ku ta prek sniper, ka ta. Rëzo, tik, gjë, tik. Së më ti i shkjelma ta të lajise. Që a koni farë kretori në vetë, kështë gjitë kështë bu dreshe loqët drogë. Gjëmëni, me hongër ki, shpi po, të natë mirë ati kije, pëse shërë, pëse jo të rëviz gjinë. Nuk shes. Dhe qa bën? E marrë vet. E, ti e nga jep? A rapi? Jo, një jep, nuk jep. Kur s'ku më shqit? A ti a gjitë i 5 vërë, dhe folë të mu. Dhe ti ato, unë e këtë i bëj, këtë ku bo, këtë i di. Dhe që s'ku më lindë dhe s'jom nonë. Po në rrështë, po të më thonë që s'ku më lindë dhe s'jom nonë. Këtu i len kretë. Qëraj, jetë rrugë zotit, janë isë me borna, që të sosh, jetë, përnën, që akullon këtë barkë e hupë ti. Sko revo gjimnastik, e ka ljumë ljumë i zëtë, forë, shkëm në rraves, forë është mas bobës. Peser! Vje flenë e u këtë barkë, edhe janë nërë, i nërë ato të qia, i nërë ato të dërqëllacet, i nërë ato të tybis i fo, ato drogat e zbornat, edhe që të sosh, jetë, përnën, lëftë, përnën për vetë, e shnur vetë, kushe. Ti për mu, ty të dhemë se mu zbëdhem vëllohi. Jo. Se mu të potën e vëlloh, që ta kësha në gjithë të, të kësha shti në gepek atje, mërvesh të kësha shti në gepek, trap edhe të kësha ratu, trap, tratoj në mene, se kon tratoj. Një me kështë pi, kështë shite, kështë shti, mi potën atë zizat. Së të kon potë luft të jirë, mos më të mos i kon luft. A i kon luft me neve, a i kon luft. Jo. Sa veti kje? 34. A që? Ndokë si mu të shilë tega. A të kaufe që jetë rejtë? Po, po, kështë të bjo. Që? Hajde. Ku? Kështë të bjo? Të. Kështë qëtë marrëjene? Më të ashti bobën që i folët 5 vokte. Këto së ardëzëj. Që kjo lidhët e zote, nuk me nëmë ke keqë. Që a njëri që i folët për zote, në tutët koronit, a gëzëm me bo keqë të të bërë. A e strofë po lëpsë. E lipa, e tërë vetë, okej? Okay. Ndo që? Kujti me ebre? Me larkë. Larkë? O, ty po të foli, të këqenë vukë, mëse këqenë të metë, atë në Kosovë, pejë, kajti. Që më bismila? A ja që shë e, qa mje këtë mjere kje, që se tjeshtë për më kohë se në të lëkë, për me bëse në të lëkë për më falë, më lukë, që farë djali? Kjo ku maj mjere kushe. A i ku maj mirë, maj dashti, ma s'po dhe. A i kur? Kur. Fërë me shumë se mi ka shumë lukë, në granauta mi ka shumë, që i duke gjepë të rritë, mu se vërë kaba i dhe. A i ku maj dashti, për familje, për shpi, për gru, për predë, për vetë vetë ma s'pare. A do mu betu, që është betuot ushtria, që është betuot gjyqi, që është betuot policia, mi ljumë të sene, fërtik që dhe gjëmonishtim. Shqip, mi analu kërej, edhe mu rritë, mu jitë, mi ngru bobët, shnitën tonë, ta e këtë kësit, edhe ishë graj qërë thminë tonë, djallit tonë, qikën tonë, motrat, vlaznit, shpinë tonë, ki kërë t'i kalonë zëllumë i zëtë, t'i kalonë gjemoni kërrejtë. T'i kalonë kërrejtë zëti, t'i kalonë gjemoni e kushem, t'i qakë shë bu në Kosovë me një socialë. As pi, as kush, as baroka të roba, o shtorë t'i ka që 22 vjetë, flenë në për rrugë, në për shpia tuja. Në për baroka, sër vetë kur dëne që t'jashtë. Ty krejt i ka dhonë, në shkojnë atim gjëmëri përsh, bërim biznisa ta mu maftë atë. Fa biznisi. A gjyllë nga në dukë. A ta gjyllë tukë. Allahit edhe ty të kërmonë dorë. Që për t'kallëzëj. Allahit. Si të progus në e tjerë. Allahit edhe tyje. Ona që në ushe. Të kërë dhe tukë. Inshallah. Inshallah.
inshallah, mos un fol inshallah, inshallah, inshallah turqi mos un sot turqi se tur 500 vjet na ka. Na ka pre, na ka gri, na ka di na ka na ka vajz na ka çtu. Nuk të nish. Edhe çoft na ka boj. Inshallah, ku mori këtë fjalë inshallah? U nuk di. Inshallah pra. Nuk di nish se i kompru të vajzën në Gjermani. Po, depo, ta kupru 2 vjetë që, po, në marë farmërës pjallarë, Shqipën mirë e din. Mirë e din Shqipën, ka e thëmija mi, një pat e mi e din, 22 e bakë gjëshëm. Po, Shqipën, në marë s'ka qare me vojë. Në këta gjithë të mërë të shqiptarë, mi ka marë shqiptarëve. Po, farmërës pjallarë, shqiptarë jemi. Qubi s'ilja. Hajde, qubi. Kallë dëzëj fërë dë gjallë jem. Ko të dhimë që është shpino. Prekej të mësë mirë. Ka me shpri. Ka me të. Asë më shmetu. Asë më shmetu, Allah. Prekej fëtyrët. Allah, ku me tu bëllë, po s'ka... Besa sa e kumë... Po, ku me tu, e, sa vajnë e kembo, në sa luftën e kembo, për milonës ka pasiq. Grun, qa gruje, qa thminje ka. Vallaj, kur dur si kër i vladin tonë, o buro, si kër i vladin tonë. Atë kërkudina që të ka bua së fëllogu të më bak. A ke më lutash? A ke më foqtash? Inshallah. Fes të këfëllohet për inshallah. Qështë e? Inshallah. A inshallah? Kare me tërë që me tërë që atë bilë. Kare me Arabia kanë shti fitilin të inshallah. Inshallah. Qo bismila? Ka ma bubën për qofë? Dhe kja lalën? Ke qërej? Qo ka? Inshallah, mërë zëtë si një djali e më halal ko. Rish me arti me bu ma mirë qira të bëna. Valla, që atë nënë tonë e kemi të kajtë. Edhe gujën e kom dhe si jush. A për një qapat dhetë? Qapat dhetë? Në nënë që kom smut. Për qkafit? Për depresionit. Për kuna? Për meje, për gjithkujna. Ja, për gjithkujna, për ti, se për këti ju. Për meje. T'ka majt, t'ka rrit, t'ka ushqyt, t'ka qut, t'ka shkullut, t'ka bot, t'ka dhën komedur, t'ka martu ki djali qik, i nëzje probleme. Sa baj, në akshomin, zotit dit kër i hi, sa i, sa o t'i këtë fishme. Sa baj, s'ka prit. Dullë nusja i murë thmin, në shkoj e puna si u mërke me drogë. I murë thmin, në shkoj e të shkoj e të në shpur. Ka poder për para me mërë, nusja. A i ka këthuj, o është ashtë me të bashkë, po? Po. E atëre mësë me ka honë të babë, sa dhëtë në bodi qyrë në basë. U bu kërban, i thmive. E ka riftyrë në vetë, e ka riftyrë në familës vetë. So për së këllu vësë mas... Po që s'ka je ka vloje. E mësë në e atëve kur boni dhe të mund të babë të dojnë bëdi shka thash. Ka e bërë si kërë në thash që babë të du më shku të bobe e më nërë një herë, një morë thmi. Për me qëtë qënë është anallet? Qëtë qënë është anallet. Po, po, di. E dhe ka pru vetën që si sojt atëve ka morë banjesën që atje. Në zonin a. Një haru shokte, mësë mund zetit më ta. Okej. A bëndin? Shëndetë,
Nxon jam filan, që... Mpall. Pa jem një vlo, që shirë. Mirë, mirë, amdela pjalloj. Pa nxon jam filan, një me një pacient, live. A, o, ok. A, ishtë në thimë pak ma, po, veç të shnushisht. Pa s'ka me nevër caktune, dhe kur desë më vërë, këtë një si më dekë dhe më thërni. Ko me morë telefonin kur desë, ko me morë telefonin atje që ma murë dukë shko plastruq, e me lumë mrena, atje por në vërë. Edhe ku me bu një herë, ku me qitë, me paracitë, falë, shpreje, ku me thonë, dikë bio më loku, dikë qyri, so poplit tem, që akon bu për popl, a, po, më shkrujnë, ngusht lime. Po, po, më se mërzite, ku me dollë tjetër ka, tjetër dhumë, ku me qyme një prezore, so po vinë, kusht po vjemen po. E kur doli me thonë gjinja, bio më loku, që shia, si dika, javës qyra, a i gëzua, a i orë të diremë, unë e s'des kërë, pa dhe këti unë nuk des. Ty ku më shtinë dhej, me për të zherë. Po t'kjesë, da, po do më t'bloku për i tujtë atje. Fidan. Zonën e konë që snajper, ko Fidan? Zonën e mirë e gjithë. Ti zhakon konktor, për ja ty bisi fo. Jo ne konë përshërem, më ka që u zotë i këtë vëqi. Ka e me opqin, o Fidan? Me opqin, ka e tje? E shë që që përdi shë që poshë ka opqina. Se unë, unë e Vidal, falë, vlohem se në të shëru një unën, ma i doshtën se unë në ko. Ta ma ka që i lumë i zëtë. Që që i ka doshtë, më falë shpreje, babalor të ne, vëgjë, që në kumë babgjyza që në ka ndoshtë në prejnë, unë jëmë sinën Tereza, që e njoj krejt bota, ju vë shëptor krejt bota, edhe mi doshtën, edhe pëmërës, edhe krejt. Po, këtë zoe kom snajper, se me këtë zoe një një ku shejtona, pime e gishta, ma e kretë. Ju, shtek që jamarë negative në këtyve. Të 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 të, e ke po këta, ku qëllin kanton je? Qysh? Qëllin kanton je? Nësëre. A? Nësëre. Nësëre. E ke po këta, kur ti thu për shama, jo, që thëni gricik, e ke po a i thetë, gricik? Pse? Ta më ta morë energji negative, kreti i thëmë vlozën falë kur vinë të, kur të të kush mirë dita, ti du të me thëmë mirë dita, manal, edhe gjithë mund vetë me reti, kur do mi full të kuna thëmë bismila, mirë dita, mirë dita, ku ani ku pini bënë një bismila, si të të mirë dita, mirë dita, mirë dita, rëtë e zonën, bob, negative të keqën lejaj për vete, mos vale mu, ja pa fshajrin, ku pëdhem të, ja pëdhem, apë do më të shnosh, apë do më të rëzu, shupikojt atje. A që e veç të shnushi këta dhe të e thiri, vla. A jem të bo mira keq, o Fidan, nësë që, që shë po të evnin? Fidan, po. Fidan, egzofsh. A jem të bo keq, a mirë, vla. Jo, be, mirë, vla, jem. One. Të ja, mirë, mirë, po thonë. Po, normal, mirë. Tha shë atë mësë pëthu keq, të në gjithë fëdrafin, të në gla ishi qëtin malë. Këse në të lava. Aj, si ta do fëqinë e flëtërën, veç kratës më i t'i dhu, më të bërë shqipunje. Aj, për shëndet lehem, selam aleikum, një ma vonë. Aj, sër shnet. Hina në tonë, se hina laf. A more verë shabat e të baba. Ha? Po. Veç mirë je. Ali kërësër? Ja. Ta shkam. Veç shkam. Veç shkam e më kam. Në putë, putë, zekë ki të shkene. Okej? Sa jashtë jetë e flokë gjakë, nërmarë, reshësh, mathësh, dreqësh, i lipë nëmës, të shnoshësh, e jabë nëmës energji pozitive, e shnosh nëmën, e shnosh vetën, e shnosh nëmën, e shnosh babën, e shnosh grunën, e shnosh mirë. Okej? Okej. Përinë? Më jalejzë, qëka? Boshka tush, më thashtë Allahit edhe tyje. Pa e prej keqë. Pepre, për me prej. Këta klavez një qështë, këne blirë në vesh të kësha shërruhe. Së më ti bëdëzhem është, që që fëqi. A ka gëzohë për piski të kështë? Jo. A? Jo, a? E pëse me për piskas? Së për la la e të punu. Për la la, pra. E dhe kom fëqinë, së më në më këtën fjone, së më të fjone që për ti dhu. Allah këtë fëqinë më kalon që për me të bu, unë e mirë. Se nuk jam në më thonë, mos e nga babën, mos i ba të senet e fshia, mos e nga nënën, mos e nga vlohën, mos e nga motrën, mos e nga babën. E shënë se qa që fëqi që me e mëzoti që në vjetë, se më të piski të dukosht të kushok e. Po më vej, vish më arrejt zonën, të koqit i vej. Po, e dhe që
si ku të fol një iman, një hoqë, kër jena, aty krejt 100, 250, sa dush, kër fol hoqëa, a qonë të kësh me këtë talavate? Jo. A qonë të më fol si në kafe? Jo. E ngoj vetëm zote se e qelë koronim me librën talajt, që thët ati koronim që e pe vetë vetë, nuk e qëtë, pregatit të lexon, e do këtë tipa kry. O që është? Që është? Ti më bëdë një mirë? Inshallah. Hehe, që më të kime ngërë, që më më inshallah, që ja borë, që ja borë, që ja borë, që e ko se ata big boss, se ata rap, atë me këtë qëtë karavati, këtë mos mi më basojt, ua, ka i karavati, që të një më basojt, ja? Po. Po, ha? Ha? Që është tine, këmë dhe pujin, atë të një qa po? E, o të këmë fri. Me fri me e ka i karavati. Ne, ma, këmë këmë mirë, këmë që mirë, nëse, nga mu, kime u bëdhe këto këtë regla të tjelo, që që i pinti bonat, unë të kanë zhej krej, që është do të shku. Që e bonat për këti? Që është do të mininar, që është do të më fjell, ju më të taoj barkon, depresionin, 34 kila kima për 3-4 mujtet. Vallaj, po. Flej, ha, flej, ha, flej, s'ki pot kur far vëllneti, kur far energjit, si më koni valet, si mi pot 200 kila në shpin, si mi... Mës mund mi më konë fëqi, më dojnë dhe të pas me topa. Të më koja. Ko që shte? Të më koja. E tëre ki morë ki më bu një telefon, ki me thonë Azim Ujloko, se që dojnë i to, ki e lefti më kje, unë një një Jugoslavisi ku tutë. Në nëmët, mire shkije shuktore, dreqet, birin, në konë kish pjuna. Këtë konë njësa. Edhe si konë tutë, për të më thonë, gjëzha së pësë, edhe më kanë denue, edhe më ki konë shtu 57 vjetë i burgët, e tëne ti konë bu, për konë për juve. E sëtë më të smarë respektan të to. Duhet mi tu vetëm lëmizat, kur përnëm për Zotin, kur përnëm për Adhej, kur përnëm për Komp, kur përnëm pa i në pasher, edhe Zotin e kima zveti. E kjo kërë e të më ngësht, o, zëtë një mëm. Zëtë një mëm, Zotin t'i ka dhonë krejt, o ti qa po bërë për muhe. A bjerësht se ishte një herë, a bjerësht a adet një herë, a thë bismilan një herë, e kënë një do për mu një herë. Kur dusht merë, kum të tu, a fështë kimut mecë, kum t'i merë, trak ta, në ku njësë qëtë. A ka një për nga mërë taloj, së për e kona. Ti më konë fidak, sa kila më do më të buë? 32-3? Okej, më bënë Allah, piskas, të do, tashë një vetën, të jepë atë energjin, nuk që është, ecë, fletërën, përshën, edhe këtë stil që kije. E u për dhe ato, të do lutë, të në zvifua nga për të dy, asë... Së stil, se për të fërë. Po e ta po bënë vëllë, edhe po dridhët, kafën si në ka pru unë, për në qëtë kafën ku po vjenë në ditë na, për e qëtë nënës vetë dhe mu, u shkutu, të recimi të pas të dhe të vjetë nënë gjithë. O e di, o salotin e kemë dyrë, salotin e kemë ka dyrë në qësa vjetë. Si der ke për shpije, të në arë të kaj, të baj të uë, hërë një qësh, hërë një qësh. Ti më shë në është në gjërëqë, se s'ke pa qërë të në konë në punë të keqë, e ke po punë të kësia, e konë i bo mirë, baba nona ti ka plecu, dëshje qa ta ka po që i këj sërë, që ke goj, ti ka bo kërë i kushtë. Të në arë. A ti thë misë tonë ke dosh me mon qofë, ti dhe me morë thëmin të me qitë një lojna në shka, i kësit ka kopaja, i që ki po qepë, ka kopaja keqa vëmë, që më thonë si kur t'ka plumi, thiju në edhe, që plagos dhe bote në maj qarë, qashtë, më duk thyt harë, stutët më plumi, da i këthejet, e qashtë të te, jo që ki po qepë, se ti mirë i ku, shpjeti mirë, kërrejt për rrethen, hajt njerë si t'avon një cigare, njerë një cigare, njerë një cigare, hajt e gdini pa qepë, edhe ja pashorin, edhe sa, shko t'ja duko cigare që i thonë laj, Do ma bleni pa që cigore ma është i fitibla po, blema një gjamber një majës. Pse për të kushtosh të rejtë, një pa që cigore ka vetë era, 300 era, në mujë, vetë 3600 era. Plus është neta, plus pastëtia, plus më shpejë, sërshë, ndetit, të nëtë, i kje, ma mirë, më sëpjë, më sëpjë njërë. Që a përshëmonë, gjithë ditë me najtune, spje, me tyje, kurse pjetë që të, a si dërë, Si bol, pëse një fi stres, a onë se ngrejme në në. A e kur që sështë, se ngrejme dhe ma e gjithë që e për jo. Se pjenë ato, se bëjnë ato. O gjo,
O, fol. Me më të loj, të bëj, të shorej, të pasaj shpin, të kalë zeqysh, krejt, edhe e njën vetën mirë, e shnushët shoqete, kështë shnushët, e shnushët vetë vetën, të shnushët shoqet, e që kënimin, të kalë zeqysh jetë, të kje komplet edhe njën vetën, këtë të edhe, unë e konkurë, qërë gjysore, edhe gjysore, edhe gjysore, edhe një horë, që s'kopton, këtë në kryta shti, të të tiri 50 vetë, se të asë një këtë një shnush, edhe këtë pangin, për shambull. Qështë. Me vesh, po, musë me të rësa, në një këtë kopi një, si aparacion nuk janë në gjysë, plumin janë zirë, për dire e kryu dhe shërëj. E, unë të thëmë njerë, e kuptuve ju, edhe njerë, e kuptuve ju, edhe njerë, po, ka për regjistru, kopton qysh të kshenu qa dushbër, së në, bërë që këmë të kalëzu, që qysh të javë vajzë hoqa, bobe më qyshë kina potë, edhe më përshëna, piskas, po të këmë, piskas për më ti diçka në kry, si fëmis kur ti piskas më se prek, a i tutët mos gjithon me prek, s'kur ti e prek zjarën për shemë, si më thone, daj, miri, vazhdo, ec, shka puna, koha, telefoni, ta shor ku aksi suji, na ton ki ton, më se nga bobo, më se nga nonë, ton e s'ka ton. Jo filoni, jam ka bo, ja s'ka bo, s'ka tonë. Je teze, ja ova, ka bo vjera, teze, hajmaria, sajmaria, s'ka tonë. Kushtë në për më bukeqme, që apë i kaj ki qitë kumë, daglavaj, taglavaj, që travaj, ik dhe jashtë, të one për mi po, për më më thonë, përshma, shpërshma, bëmma, shmëmma, to, smua, to, të one nuk ishi të tonë, të one s'ka miliona, të one nuk ka. Dhe ti, aj, kush ka buket të jaqesa në vena, të tonë, a qike, a mu tre, mu pes pare, vlohja, pes pare si dho, s'ku në konë luft dho, se ku pëtë nga dhejtë, asë një, a ta rishin zeta, të kanon në suba, me pare, që dhe pëtë pare, a shumë i tristi, a shkan? Pse tute, se të hapë lumin, zë sekundet ki, zë sekundi i rizikun. A të kënisë ka nizetor rinda të, të rakë ku qitë me 30 kila, ditë e nakë, a kujtosh në amja që një dinor. Allah, këm që vëllim ka e qërë. Tash, tash, ushtorve, ushtërish, policisat, ja, a të kujtu të kush, mu shku me aplit të soka, të banone, të rësh, në rrugë, në hongër, me pia ty dhe ty, asë një. Si jomën atë si hije, shkëja që s'komin e shki vëp, vëp, hani, fupër t'i kësha një këdiri, në ka një eva ta ure, vetë, dë shkina të plokat të tërë qëllot që atë me pori ka shki, kej kamionat një tina. Ti më kësi se këna Evropën e këna krejtë, që atër e këna liftu pa luftë, falë, s'këna po të orme, se t'arë t'jën dhëmi në vëpë. Po, falim një s'pjallajt. Jo, falim një s'pjallajt, valla këm që bëllë. Ti çuhet, di çike çuhet. Ai është pjalloj, valla dhe më kallzua, edhe kur edhe kur pas babën luft, edhe vllahun luft, edhe mi gjallor luft. Normal që do të më tegi kon këtu ki çuhe. Do kush do më nat me çu atje. Mos më kumë rrimtor, tash ka nevojë se tash e kena, ama vetë në respekt policisë, mos kum ia bli për shembull fal, ne sa, mos kum ia bli ni gol psoka, ni pi, ni diçka, ni banane, do rresh respekt. Sa ta slypin. 20 sa ato kush kom kontakt, 20 sa atë rrinë si përmendore gjovë. Ungjën, a më rritë 20 sa atë që të ungjën. E me armatim, e që ki hasmi në kolla me pluma? Në më rëdojtë, të kolë snajper 6 kilometra. Ta një kojnë fëmija, ta një shkojnë na e shumë atje. Ja, ja, kur desti mësëm kënojë, mësëm kojë. Hadë këso e mirë, lojëmë. Respektam se e mirë, kër një mirë, që kër shkëjt të doktorit, ti më s'ma dhe heqë, mu të doktorit më po, spital, si kom doktort, ti vjen atë lynë e në gjyne, me kravat, qyshje, po qysh kom e konë, spital, o bo, smut, unë gjami nuk jam i shnosh atë më folë, smut, jam spital, që ke më mora, ma një fjollë, gojë se e mirë, se e mirë, shnosh, respektam në rëmë, respektu vete, respektu familë, respektu vete, Allah, Allah,